Before we start the Mass, I just want to extend a special welcome to our special guests and visitors to our church, which is organized by the AJC, the American Jewish Center, headed by Scott Richmond and Harriet Zeller, who's present here. And we have people from different faiths, predominantly of a Jewish faith, and other faiths as well. And their aim is to visit sacred spaces of different religions and to experience what our neighbors believe and how they celebrate their faith. So as a sign of welcome, please let us give them a round of applause. Thank you. God bless you. Thank you. As an introductory thing, so this way you know where you are, we have the Mass it's made out of two parts, and those two parts again are divided in the other two parts. The first is the penitential rite, then is the Word of God that we proclaim. There are two readings from the Old Testament that we call the Jewish Bible, and two readings from the New Testament. Then is a homily, and that's called the Liturgy of the Word. Then you have the second part of the Mass, which is the Liturgy of the Eucharist. First is the consecration of bread and wine into the body and blood of Christ, and then is the communion and the dismissal naturally. So at least you know exactly where you find yourself in this celebration. So we're very, very happy to have you, and I hope you will find yourself right at home. Fillojmë se zakonisht në mëntatit e të virit e të shpirtit shajt. Amen. Zoti qoftë me ju. Mu përgatit dhe sësh për kremtimin e meshës së shajtës parit të kujtojmë katët tona e të penami për ta. Po rfem hyu të gjithë pushtetshëm dhe juve të vlezër e motra, se kam katënuar shumë me mendime, me fjalë, me vepra dhe me lëshime, për fajin tim, për më të madhin fajin tim. Prandaj po I porositëm slumes Mari gjithë vonë virgjin, të gjithë engjëve, shenjtërve dhe juve të vlezër e motra, që të luteni për mua Zotit hyu ton. Hyu I gjithë pushtetshëm pasëm shirë për ne, na I falët mëkatet tona e na përcjellt në jetën e pasosur. Love thee, hud lartësi qellore.
e po të lexojmë, po të bekojmë, po të adhurojmë, po të madhrojmë, po të falenderojmë për lavdin tënde të pakufi. Zotim greqenar, I ati gjithë pushtetshëm. Zot, Ti biri një lindur Jezu Krisht. Zot, Ti qingji Zotit, biri atit. Ti qërshën mëkatet e botës, ki mëshirë për ne. Ti qërshën mëkatet e botës, pranoje lutjen tonë. Ti shërinë të djathtën e atit, ki mëshirë për ne. Sepse Ti vetëm je shejti, Ti vetëm je Zoti, Ti vetëm gjithë I larti, o Jezu Krisht. Së bashku me shqirtin shejt, në lumturinë e hytar. Të lutemi. Na prift o Zot dhe na shoqërof për herë hyrjet dhe vazhdimisht na bëf të kujdesshëm të kryejmë vepra të mira. Në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd që me Ty jeton në mbretëron në bashkim me Shpirtin shajt hy për gjithë shekujt shekujve. Amen. Amen. Ulëm. Lexim prej librit të dytë të mbretërve. Naamani zbriti dhe u la 7 herë në Jordan, si I kishte urdhëruar njeriu I hyjt. Ju shërua trupi I tij, ju bë si trupi I fëmisë të njom dhe u shërua. Atëherë, me mbar ndjekësorin e vet, u kthy te njeriu I hyjt, qëndroi përpara tij e I tha: Tani po e di se s'ka përëndi në asnjë vend tjetër përveç se në Izrael. Po të lutem pranon një dhuratë për anës shërbëtorit tënd. Por ai ju përgjigj: Pasha jetën e Zotit, kujt I shërbej asësi si marr. Megjithëse ju vu për të stepërmi, Elizeu nuk pranoi asësi. I tha Naamani: Mirë pra, si të duash, por po të lutem, më lejo të marr unë shërbëtori yt, vetëm atë aq dhe sa mund të bartin 2 mushq, sepse shërbëtori yt nuk do t'i kushtoj fli shkumbimi ndonjë zoti tjetër përveç se Zotit. Fjala e Zotit. Falenderojmë hyun. Psalmi. Shëlbimi I Zotit është për të gjithë njerëzit. Shëlbimi I Zotit është për të gjithë njerëzit. Këndoni Zotit një këngë 3, sepse bëri veprat mrekullueshme, ngallnjeu me fuqi të së djathtes vet, me fuqi të krahut të vet të shenjtë. Shëlbimi I Zotit është për të gjithë njerëzit. Zoti e dëftoi shpëtimin e vet. Përpara paganëve e zbuloi drejtsinë e vet. I ra nërmend dashuria dhe besnikëria vet kundrejt shtëpisë së Izraelit. Zoti është për gjithë njerëzit. Të gjitha skajet e botës e panë, shëlbimin e hyjut ton, marr bota le të brohorit Zotit, le të gëzoj, të duar trokas e të këndoj. Shëlbimi I Zotit është për të gjithë njerëzit.
Lexim për letrës së dytë të shërpalit apostull drejtuar Timoteut. Fort I dashur, kujtoje Jezu Krishtin të ngjallur nga të vdekurit, nga trungu I Davidit sipas ungjillit që unë e predikoj, për shkak të cilit vuaj deri edhe në pranga, sikur të isha keqberës. Por fjala e hyut nuk është në pranga, këndej edhe duroj çdo vështirësi për të mirën e të zgjedhurve që edhe ata ta fitojnë shëlbimin që është në Krishtin Jezus, bashkë me lumturimin e amshurshëm e vërteta është kjo fjalë. Nëse ne vdiqem bashkë me te edhe do të jetojmë. Nëse qëndrojmë besnik, bashkë me te do të mbretërojmë. Nëse I bie mohit, edhe ai do të na bie mohit. Nëse ne nuk jemi besnik, ai mbetet besnik, sepse ai kurrësi nuk mund të mohojë vetveten. Kjo është fjala e Zotit. Falenderojmë hyun. Halleluja, halleluja, halleluja. Jemi fis I zgjedhur me shtari mbretore, kom I shenjt, shpallni veprat e madhërueshme të Atij që ju thirrin nga errësira në dritën e vet të mrekullueshme. Halleluja, halleluja, halleluja. Zoti qoftë me ju. Leximi I Ungjillit Qaj sipas Shën Luks. Lumturi qoftë ju o Zot. Duke udhëtuar për Jeruzalem, kaloi nëpër Samari e Galile. Kur hyri në një fshat, I dolin para 10 të gërbullur. Ata zunë vend larg e filluan të bërtasin: Jezus, mësues, ki dhim për ne. Kur I pa u tha: shkoni e paraqituni priftrive. E ndodhi që nërsa po shkonin u pastruan. Njëri prej tyre si I pa se u shërue, u kthye duke lavduar hyun me zë të madh. Ra përmes parakanëve të Jezusit dhe ja ju falënderua. E ky ishte samaritanës. Jezusi mori fjalën e tha: po, a nuk u pastruan të 10-tit, ku janë 9 të tjerë? A nuk u gjet asnjë që të kthehet të jap lavdi hyut përveç këtij të huajt? Qohu e shkoj, tha, feja jote të shpëtaj. Fjala e Zotit, lavdi qoftë ju o Krisht. Fjalëve të Ungjillit këshillojmë mëkatet tona. I think we should really have the homily in English because it's more of a chance that most of you speak English than our guests speak Albanian, that's for sure. So to have everybody somehow included and to help us a little bit meditate on the Holy Scriptures today. And the theme of today's readings is about thanksgiving, being thankful to God. And we start with the first reading from we call the Old Testament, is the Jewish Bible, and from the book of Kings, where we talks about Elisha, or in Hebrew, Elisha, which means my Lord is salvation. And or then he was the successor of Elijah the prophet, Eliyahu, my Lord is Yahweh. We Christians, we could say that word, Yahweh. But so he was a successor of they were like major prophets, and they lived around 800, 900 BC.
So, and he was one of the greatest prophets, known as a wonder worker too, Elisha. And he was a simple man, actually, but God called him through Elijah to be a prophet. And then he left everything behind and he followed and he became the prophet, and a great prophet. And not only that he preached, but God made miracles through him. And he was like a chosen one. And they say at least 800 miracles that God made miracles through Elisha. And one of them in today's first reading is this Syrian general. Assyrians, they were north of the northern kingdom of Israel. And then you have the southern kingdom of Judah. And Israel was, the northern kingdom was a little bit mixed with the Assyrians and the Baal and, so the Canaanites, and they were not very much in favor, with the southern kingdom. But and most of them were mixed, but then you have the Samaritans that were part of that too. And so they were not of the same history, so to speak. The same history, but they don't believe the same things. They don't believe in the Mount Zion, like the Jews and the Christians, we believe in that. So they believe that salvation comes from Gerizim, from another mountain. Regardless, the point here is when the Assyrian, this pagan, as you would call him, or the Gentile, who did not believe in the God of Israel. And he had this terrible disease, this leprosy. And so, and he tried all kinds of cures, but there was one of his servants and slave, who was a Jewish girl. And she says, why don't you go to Elisha? He could cure you. So anyway, then he listens to her, and so he goes, and then Elisha, from the distance, gives him an order. He says, okay, you could go and wash yourself in the river Jordan 7 times. But, first he was a little bit mad. And, he says, he gives me such a small order, how could I just go and, just obey him? That's silly. But the girl then said, if he had given you something more complicated, would you have done it? And he says, yeah, well then do the simple thing. Go ahead and try it. So he goes and he gets cured. But not only that he gets cured physically, but he gets cured spiritually too. For the first time that he sees who the true God is. Then he goes to Elisha. And he says, what can I do? He wants to give him a lot of gifts. And he says, well, I don't take anything for the services. It's not me who's doing. In other words, the curing is God that has cured you. And then he says, well, can at least, can I take 2 mule loads of dirt or earth from the land of Israel and bring it to my place, and I'm going to build an altar. I'm going to worship this God because I know there's only one God in the world, the God of Israel. So, and that's today's first reading. So you have this a Gentile who recognizes and knows how to be thankful. Then the parallel you have in the gospel too, you have 10 lepers when they see Jesus passing by. Say, Jesus, Rabbi, please, save us, heal us. And they have heard that he does miracles. And Jesus says, go and make yourselves known to the priest. In other words, go and get the document that you are cured. As a leper, they had to wear clothes that were ripped, and they had to muffle their beards, and they're not supposed to wear anything on their heads. And then whenever somebody would approach them and say, leper, I'm a leper, so I have a contagious disease. And, they were marked, from the priests that they were not clean. So anything that deals with disease, death, or whatever was always treated as unclean. So then he says, go and make yourselves known to the priests that you have been cured. On their way to the priest, all of them get cured, but only one comes back. And who is he?
a Samaritan, and would be a foreigner, in those days. And he says, and Jesus says, were not the other 9 cured? Only this foreigner comes back and thanks me. So, and the second reading today also reminds us, St. Paul reminds us that we have to be always thankful, for the many blessings that we receive from God. And, a lot of times, there are all kinds of healings that we receive from it, not just the physical, but, we have other diseases that are spiritual, that we call sin, that we need to be cured from. And only God could forgive us. And St. Paul says, just be mindful that God has already forgiven you, but only, you have to be thankful. Last Wednesday, our elder brothers, as the St. John Paul II called our Jewish friends, and brothers, they celebrated the feast of Yom Kippur, which is the Day of Atonement, the day of forgiveness, the day that, they fast and they come prepared for that day to be thankful, that God has forgiven. And that's what St. Paul is saying, that we have to be always mindful of the great healings that we receive from God. And we have to be thankful, constantly thankful. Sometimes we have to learn how to count our blessings too. Not the things that are lacking in our life, but the things that God has given us. Constantly, we have to be aware of it. Start with yourself. None of us have created ourselves, and everything that we have, that we claim our own, is a gift from God. Like this lady, Winston Churchill tells the story, which is kind of funny. That they were traveling in the boat, and the little boy, fell off the pier of the boat and into the deep waters, and naturally almost drowned. And then this older sailor jumps in, dives in, and grabs the boy and struggles with the rough waters and everything, and deep and scared and everything. And finally brings the boy back to the pier. And then the mother of the boy appears rather angry. Are you the one who saved my son? He said, and you're the one who dove in and got my son out of the water and brought it here? He said, yes, ma'am. And where is his hat? Sometimes, people, instead of being thankful, for the big picture, for all the great things that God has given us, we always focus on the things, not always, but sometimes when we focus on the things that we don't have. I don't have this, comparing yourself with other people and stuff and whatever. Remember, God gives all of us what we need, not what we want. I mean, everybody wants to be a millionaire and win the lottery and make everything easy and so on and so forth. But God doesn't give it to us because he knows that would be more of a detrimental thing for us than a good thing for us. So these are the things, like today's readings, what reminds all of us, that we as people of God, we were created in the image and likeness of God. And God is the one that sustains us in living. And that we have to be always thankful. We come to Mass every Sunday and we listen to the Word of God. And that really is supposed to inspire us and make us a little bit more aware. Because when you read the Holy Scriptures, that's your mirror of yourself and your life. And you could really see through the different acts like Elisha and all the good readings of the Old Testament, New Testament. You could see yourself in there. You could imagine, like St. Ignatius of Loyola always says, when you read the Scriptures, just imagine you being there, because that's how you really will experience even more. You will benefit more from it. So that's hearing the Word of God. And then we call the Mass the Eucharist, which is nothing else but thanksgiving. And we are constantly thankful, not only that we hear God in the Word, but that we also receive Him in the sacrament. Amen. God bless. Besoj një hytë vetëm, atën e gjithë pushtetshëm,
krijuesin e qiellit të tokës, të gjitha sendeve që shihen dhe që nuk shihen. Besoj një Zot të vetën Jezu Krishtin, një të vetmin birin e hyut, të lindën prej Atit para gjithë shekujve, hy prej hyut, drit prej dritës, hy vërtet prej hyut vërtet, i lindur jo i krijuar, e një këndshëm me Atin, nëpërmjet të cilit gjithës ai për ne njerëzit dhe për shpëtimin tonë zbriti prej qiellit, e u mishnua për vërtet shpirtit shajt, prej Virgjërës Mari e u bë njeri. U kryzua për ne nën Poncin Pilat, psoj dhe varros, dhe u ngjall të tretën ditë sipas shkrimeve, e u ngjit në qiell dhe rrinë të djatën e Atit, dhe përsëri do të vijë me lavdi për gjykuar të gjatët të vdekurit. Emretria e tij nuk do të ketë mbarim. Besoj në shpirtin shajt, që është Zot dhe jetëdhënës, që rrjedh prej Atit e prej Birit, që me Atin e me Birin adhurohet e lavdrohet, që foli me anën e profetëve, edhe një kishë të vetme të shajt, katolike dhe apostolike, të shpoj një pagzim të vetëm për faljen e mëkateve, presin gjalljen e të vdekurve dhe jetën e pasosur. Amen. Vllazër e motra, ne jemi bijtë dhe bija të Zotit, pranej në të frymëzuar me këtë bijsi, të drejtohemi Atit ton qellor, të thonë së bashku, dëgjoj o Zot lutjen tonë. O Atë, ne kemi nevojë për ndihmën tënde. Prandaj po të lutemi që fjala jote të na nxjerrë gjithnjë që të veprojmë për të mirën e shpirtit ton, të lutemi. Dëgjoj o Zot lutjen tonë. Bota duket e mos njohur ty dhe urdhnimet tua, ndahet prej hirit tënë. Shndriti njerëz me dritën e shpirtit shejtanit, të lutemi. Dëgjoj o Zot lutjen tonë. Njerëzit o Zot vujnë nga padrejtësit, luftrat, smunjet, bëj që ta sprovojnë mirësinë tonë, të lutemi. Dëgjoj o Zot lutjen tonë. Pranon mërtërinë tonë të gjithë besimtarët e vdekur, të lutemi. Dëgjoj o Zot lutjen tonë. O Zot, vështro po të lutemi lutjet tona, na jep hirin tënd që të mund të shërbejmë e një ditë të mund të jetojmë në mbretërinë tënde, të që jeton e mbretëron në shekuj të shekujve. Amen. Ulemi.
Lut në vllazën e motra që flia ime dhe e juja të dalë pëlqyeshme para hyut të atë gjithë pushtetshëm. Zoti e pranon ftihën për durve tua. Ajo dalë për lavë dhe lumturitë të emrit të tij, si edhe për dobitë tona të pakishës ti të shenjtë. Pranoj o Zot bashkë me lutjet e besimtarëve edhe flitë e kushtuara që me përkushtin ndaj shërbesës së shenjtë të kalojmë në lumturinë qellore në për Krishtin Zotin ton. Zoti qoftë me ju. Ti lartësojmë zemrat. Falenderojmë Zotin hyun ton. Për një men është punë e drejtë dhe e drejtë është detyre jona dhe burim shpëtimit. Të falenderojmë gjithmonë e gjithkund o Zot, ati shenjtë hy i gjithë pushtetshëm dhe amshuar në për Krishtin Zotin ton. Ai për mëshirën e vet kundrejt gabimeve të njerëzve, u dënjuat e lind nga vigjëra, duke vdekur në kryq na liron nga vdekja e amshuar dhe duke u ngjallë prej së vdekurish na dhuroi jetën e pasosur. Dhe prandaj bashkë me engjëj dhe kryengjëj, me fronë dhe zotërues dhe me të gjitha rrallë në shtrisë sjedhore, po këndojmë himnin e lavdisate duke thënë pa pushim. Me vërtet je shenjtë o Zot dhe burim i çdo shenjtërie ty, pra po të lutemi shenjtroj këtë dhurata me hirin e shpirtit tënd që të bën për ne korpi e gjaku i Zotit ton Jezu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranon të mundimet, mori bukën të falënderoj e theu, u dha nxënësve të vet dhe tha, merrni e hani të gjithë prej këtij, ky është korpi im që do të flijohet për ju. Po ashtu pasi ju krye darka, mori edhe kelkun përsëri të falënderoj, u dha nxënësve të vet dhe tha, merrni e pini të gjithë prej këtij. Ky është kelku i gjakut tim, i beslidhjes së re dhe të amshuar, që do të derdhet për ju e për shumë njerëz për falje të mëkateve. Bëni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fes. Alleluia.
Prandaj, o Zot, duke përkujtuar vdekjen e ngjalljen e birit tënd, po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë para Teje të shërbejmë Ty. Po të lutemi me përvojtëri që shpirti shajt na bashkojnë në një trup të vetëm, të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e në gjakun e Krishtit. Dhe të bjene mend, o Zot, për kishën tënde të shpërndarë në katër anë të botës, për sosën në dashuri bashkë me papën ton Franceskun, me i peshkvin ton Timoteun dhe me gjithë klerin tënd. Dhe të bjene mend edhe për vlezërit tanë, motrat tona, të cilët pushuan me shpresë të ngjalljes, edhe për të gjithë ata që vdisin mëshirën tënde, pranoj edhe ata në dritën e fytyrës sate. Po të lutemi ki mëshirë edhe për ne të gjithë, që të bëhemi pjesëtar në jetën e pasosur me Marin Virgjë Hylince, me Shën Jozefin fatin e saj, me shenjtit apostël, me të gjithë shenjtit që gjithë e të pëlqyen, që të madhrojmë dhe të lëvdojmë në për Jezu Krishtin, birin tënd. Në për Krishtin, në me Krishtin dhe në Krishtin, Ty o aty gjithë pushtetshëm, në bashkim me shpirtin shajt, të qoftë në here lavdi, për të gjithë shekuj të shekujve. Të nxitën nga urdhri i shëlbusit, dhe si pas mësimit e Ti hynor, marrim guxim të themi, Atin që jene qiell, shëjtuar kjo të mirë, artë mretnia jote, u bavull dhe sa jote, si në qiell, ashtu në vend, bukën tonë të këdiqme, jep na neve sot, e njenaj në pajetëm katët tona, si jem na pajtor ton, e mos na jem në ranë keq, o largona prej gjithë keq. Na liro për lutemi, o Zot, prej gjithat këqijave, dhe për mirësinë tënde na jep paqen ditët tona, e në sajët mëshirës sate, dhe të lirohemi për gjithmonë prej mëkatit, e do të jemi të sigurt për çdo turbullimi, duke pritur shpresën e lume, ardhin e shëlbuesit ton, Jezu Krishtit. Ti, o Zot, je mret, Ti je gjithë pushtetshëm, Ti je lumturnamshëm. O Zot Jezu Krishti, u ke thënë apostëve të Tu, po e lë paqen, po e jap paqen time, mos i shiko mëkatet tona, por fenë e kishës sate, jepi asaj sipas vullnetit tanë paqe dhe bashkim, Ti që jeton e mbretëron në shekuj të shekujve. Paqja e Zotit qoftë për herë me ju. T'japim me një tjetër shenjë e paqes. Peace be with you. Na
që Krishti që në gjihyrë, që ai që shlyrën mëkatet e botës, lëm ata që në thirë në gostinë e ti. O Zot, unë nuk jam idej që të hysh pëllazën tim, për thuje vetëm një fjalë, shpirti jem do të shërohet.
Të lutemi. Po të lutemi për vujtri o Zot që sikur se na ushqen me trupin e gjakun e shenjt, ashtu edhe na bëj pjesëtar të natyrës hyjnore në për Krishtin Zotin ton. Amen. Ole pak ne. We have some announcements. Kena pra lëqinat e zakonshme i keni në buletinin e sotëm. I falerojmë gjithë personat që kanë kontribu për hakun e kishës, si edhe ata që i kanë dhanë vend kunores për shpjetin e file Rok Shkrelit, si edhe për shpjet e Gjyste Gjina Bujaj, e gjithashtu edhe person tjetër që ka dhanë nesh në notën shumë kollit, Zoti është përbleft të gjithve. Katekizmi për të rritën fillon sot një javë, në Meshë vinë Meshën e parë, atër mas Meshët ka në klasët në qendër në Tereze, edhe vazhdojnë deri natën e parëve, ku do të pakzohen e kryzbohen e marrin kungimin e parë. Janë gjithashtu dhe zarfat si ku se kemi leqit javë të kalume që janë për purgator, për shpirtën e purgatorve, mundën me i marrë të shpia edhe mundën i për me i mosh, e veni emnat e gjithë të vdekurve tuaj në teatërën për krejt muajin e nëntorit e vem këtu milter, do të kujtohen në çdo mesh, pra sikur se e dini dhe ju vetë për çdo vjet që e bajmë. Një falërim posaçëm pal gazivodës për dhuratën e petkave të mesh, sikur se po i shihni e janë petkat e dhuratës e tij. Falënderit. Gjithashtu, thank you. Falënderit gjithashtu edhe Gjelashçunit Voksanaj për qirat e dyllit, jo vetëm që e blen dyllin e bletve ai vetë, atë e peshon atëherë dhe me dorë, e megjithëse nuk e ka krejt dorën të rëzi, por i bën qirat aq bukur. Për çdo vit, jo vetëm tash janë 100 zisa qira që i ka ble dyllin, përpunu dyllin, godit ata e dhuru kishës, pra janë në qendër, dhe më thanë janë në shitorin e artikuj fetar në dispozicionin tuaj. God bless, thank you. Once more we want to give a round of applause of our friends and guests who are today and that join us in our Mass, and so we wish them all the best. And after, we're going to go downstairs at the center, Mother Teresa Center, that's what it's called. And we have a section for you, so there's 2 types of food, so this way we don't mix, remember, all of us could eat kosher, but they can't eat our food, so, so that we have to keep that in mind. So we have a place there, so, and if you want to just greet the people, we have also a mic ready for you. So again, we thank you for being with us here today. God bless. Thank you. Kemi lajmet e ilta. Mas një smunje të gjatë dhe të pashërueshme, vdesin moshën 94 vjeçare Marash Mërnaqaj. Trupit i ndjerit do të pushojë në Yorktown Funeral Home të martën, që prej orës 2 deri në ora 9 të mramjes, të mërkurën do të barë këtu të kisha jo në ora 11 mëngjesit, e mas meshët do të përcjellet për vorrezat e Gate of Heaven Cemetery. Gjithashtu me hidhrim lajmërojmë se me datën 10 tetor në rajet në moshën 77 vjeçar do të Marash Vunshaj. Trupit i njerit do të pushojë në shtëpinë martore Ferranga Brothers Funeral Home, Allerton Avenue, të martën, prej orës 2 deri në ora 9 të mramjes, e trupit njerit do të përcjellet për vorrezat familjare në Sels, Malësi e Madhe. Ata pa që ndrit Krishti pas parinjë gjallëve Zoti u dhasht forcë. Me 2 muaj tjetër, kemi pas një simpozium që është me rastin e 148 vjetorit të lindjes të Agjës Fishtës. Është kisha jonë që organizon me shoqatën shqiptare amerikane Skënderbej. Është ditë e shtunë, është dita e purgatorëve ose dita e gjithë vdekurve.
janë ditë edhe 3 mesh. Mesh kanë me kanë, kemi të rregulla ma vonë, se si kanë me kanë orari meshve, për mas meshve në ora 1 mas dite do t'jenë simpoziumi, atërën, kemi edhe 1 kunora ditë, so it's going to be a busy day. Por si do qoftë është për këtë rast, kemi pas edhe njerëz të shquar nga Shqipëria që kanë për të marrë ligjërata të ndryshme për këtë rast. Me 17 në muaj tjetër, ka për të kanë 29 festival shqiptar që organizon kisha jonë, do të jenë në Lehman Center for the Performing Arts. Biletet janë shitje, janë 15 edhe 10. Vërtetën të janë për shpenzimet tona, kurse sallën e ka siguru të faleru Mark Gjonaj, the City of New York, por ta janë për shpenzimet tjera që nuk i ka përcen ose nuk përfshihen me atë sallë, se salla janë 4 morije, por të tjera punë tjera janë përgjithësit tona. Atë për atë arsye dhe ne do të përmeditë edhe numrin sa njerëz dhe marrin pjesë. Është edhe arsye që japim edhe etiketat. Të mundëm me i blejë qysh sot janë 15 edhe 10. $15 edhe 10. Që është the first floor në mezanin janë ka 15, të tjeret janë ka 10. Mundëm me i marë biletet e Leonardo Berishaj, Anton Boga, Nikol Grishaj, Prank Frangaj, Gjelash Narkaj, Sonila Shoshi, Nikol Dushi e Gjeq Paloka. Mas meshet. Mas meshet si zakonisht pra në qendër na Tereze, ka kafe, pijet fresë, ushqimet në nëshmet, leta përgatitën për ju, që thështu edhe për shëndetje dhe me mysafir tanë të shtrajt. Të që lutëm që në kam për bekimin e meshës. Zoti qoftë me ju. Ju bekoft ju i gjithë pushtetshëm, Ati e Biri e Shpirti Shajt. Amen. Shkojmë pas, Mesha u kry. Falenderojmë ju.